Po në fund fare, jo për nga rëndësia, një pyetje dohet ja u bëja këtyre, po as ja vlen t'ja u bësh, me kulturën që patën ta. Mirë me tjerat, po kulturën, nuk e lini dot pa borxhe, në para. Pasi boll hytë në borxhe. Hytë në borxhe për këtë vënd e me këtë vënd, duke e lënë krejt në mshirën e fatit trashëgimin kulturore dhe pasi për 8 vjet e rënuat një kruj të tërë siç nuk arritën ta rënojnë as ata që 25 vjet bën shmos për ta marrë. I ladet e kultura 1 milion e kusur dollar borxhe. Dhe shiko, s'keni paguar akoma as faturat e qokave të qivjetorit pavarësisë. Çfarë keni qenë për të grënë dhe për të pirë? Pas fjalime për kombin dhe për albanofobin, ha e pi dhe ik pa paguar fatura, sikur vuajnë nga faturofobia. Cili do shqiptar që ndoqi logorene pa funde të Zotit Rama, arrin në ato përfundime dhe unë pata një vërshim të pa fund së nësës mesajesh që më thonë se nuk ka psikiatër që e kuron. Më thonë se ja ja japun, më thonë se nuk ka psikiatër që e kuron se në mendjen e ti të smur është e ngulitur një kushtetut, thot një zotëri Harizi. Dhe ajo kushtetut i thot ati, unë dhe bota, po unë nuk do ndalem më në ato teza, në ato probleme, por vetëm thjesht do të them se ajo pjesa që me nëveriti më shumë se për buxhet nuk fole, ishte pjesa për trashëgiminë kulturore, kur ti vodhe Gjergjithinjos, si një hajdut ordiner ikona, dhe del dhe flet këtu. Edhe ato, se kush e beri zëvëndës kryeministër Peleshin, korçarët më thonë se Peleshin e beri zëvëndës kryeministër indjerin Vangjush Mihu. Po, me pikturat e ti për cilët koqëra për jargëj para nudove të Vangjush Mihos. Po e lamë të së qështje tjetër. Këthemi pak të kë... Vetëm bugjetu ku fonë këtu. Këtu ekziston të kaj në mendjen e ti të meri dhe feri i opozitës dhe s'foli asgjë për 1 milion të papun për të cilët është prehur me mira herë. Zotrote, mua më heq mallin e Albert Verris te filmi Koncert në vitin 36. E mban mend atë plakun që nxirrte tym nga mbrapa dhe çonte çingjen e vet për të prish koncertin? A e mban mend Sali Efendi? E shigjyj që të kemi se kujtojmë dhe Albertin e shkret. Je ul nga vend i bërë synet politik. S'kam dasht me të thënë këte, po le të mësoj shqiptar dhe bota. Se ata që të bërë synet politik, ata të hoqen dhe forcën e fundit të burit ty. Ndaj dhe çfarë do që të thuash, je krejtësisht bosh. Pra ndaj dhe, ajo që paraqitet i këtu, ajo ishte mjerim. Ajo ishte mjerim, sa që gjatë gjithë kohës, edhe Caci Besnik gajasej me ekspozitën tënde. Unë nuk e dija që e marrë me synet, e dija që e marrë me zemrën. Kjo ishte një surprizë për mua, po ndoshta e mban mend kur të kam bërë synet para se të merrni në blok. Efendim, unë thash synet politik, se për atë tjetrin, dihet.